Se gjatë pandemisë njerëzit kanë shtuar pak, se ka lëvizur më pak ty me ty si kanë ndodhur. Edhe këtu kur erdha i shtova ca kile, si isha më mirë. Ecja e bëja vrapë kështu, po tani i morëm prap ça të bëjmë. Janë këto gjërat e mira tani baklavat. E, ishte periudhë e vështirë kjo, por kaloi. Edhe një gëzuar, kaloi, se nuk thashë gëzuar. më trego pak si është tani dita jote këtu në Tiranë tani që është. Shumë e bukur është, më pëlqen Shqipëria, vdes për Shqipërinë. Kur vjen në Tiranë, do të thonë ndjej veten shumë e afërt me njerëzit, gëzohem, krijoj një ngrohtësi në veten time kur jam atje, jam më si e huaj. Siç janë gjithë shqiptarët në emigrim. Unë nuk emigroj shumë, unë jam nuk rri vetëm në Athinë, unë rri në disa vende. Në Greqi? Jo, disa vende të Europës, nuk jam vetëm. Edhe kënaqësia më e madhe një artisti, sepse artisti duhet të jetë në vendin e vet. Qose do vazhdoj të këndoj, duhet të jetë në vendin e vet. Dhe duke qenë emigrante, duke ne diku jashtë, do harroj njerëzit. Pavarësisht se ne nuk harrohemi, po do harrohen njerëzit një ditë. Do harrohen, do harrojnë atë artist që. Kështu që ti mundohesh të jesh gjithmonë aktive. Mundohem të jem, pavarësisht se jam dhe vetëm këtu, vetëm. Nuk jam vetëm se kam njerëzit e mi, po që djalin e kam larg e kështu. Pa diskutim. Kështu e prurir dhe jeta që malli të merr shumë patjetër edhe me të je shumë e lidhur apo jo? Shumë atë kam. Atë ke vërtet. Mirë, dua të sjell, kemi përgatitur sërish një tjetër material në programin ton. Ti ke qenë shpesh e rreftuar tek ne, gjithmonë me intervista interesante që kanë qenë, ke pasur momente shumë pikante, të cilat gjithashtu kanë tërhequr vëmendjen e mediave, atyre online sidomos. Kemi përgatitur një kolazh me disa nga momentet më pikante të tuat në programin ton. Ca më me domethënë më të rëndësishme, disa të tjera pak më të lehta, markëtuese, por është një material shumë i këndshëm. Le ta ndjekim. Syze dielli që do të thot këto janë vënë thjesht për pengesë drita, nuk e di çfarë, do t'i heqim. I kemi projektorët e fort ne këtu në studio. Për mua ka qenë shumë e mirë pra Shqipëria, kam pas shumë shoqe dhe bashkë kemi kalu shumë gjëra të bukura. Kemi ndarë fëmirin pra Shqipëria, shorrit në shpëtime. Edhe nga që ka qenë një vajzë, filloi një vajzë jo e pasur. Në gjendje ekonomike jo të mirë. Edhe ka jetuar në shpëtime vite. Pastaj u ndan rrugët, ajo vazhdoi të shkojë në Amerikë, unë në Greqi, në Itali e kështu. Për keq kuptimin që u bë atëherë që nuk ishte fjala ime, mendoj që njerëzit e nxorën ndryshe si mua, e bën ndryshe edhe kë lajmin që dëgjova tash. Po çfarë thash, mor zot, unë thash, thjesht është mikja ime, ka kaluar një paralizë faciale dhe ju uroj gjithë mirat. To than jo, po Jolanda e bëri për famë. Po çfarë famë do kemi ku un kam pa? Në famë do vesh syze se jam shumë keq. Po, edhe një shamia e pas kemi. Edhe më thotë ka ndodhur kjo, i them ma mbylli telefonin dhe nuk më tha që ka vdekur, po e marrën telefonin dhe më spiro që ka ndodhur, ka ndodhur që më arë që lenta, po Lola në la dhe këshu. Në kohën që unë e mora vesh, do të thënë, nuk e pash 6 ditë e para. Edhe djesha e punë që 6 ditë ne ishim gjithmonë në strese, duke qare, sepse ditë. Nuk e di shumë e dhimbshme Rudina, kush e ka provu e di se sa e rëndë është vdekja e njeriu të afërt që ke. Ska asgjë të bësh një ndërhyrje nëse ti e ke të nevojshme dhe do dukesh pak më mirë. Por deri ku është masa nga përvoja jote? Çfarë ke mësuar ti? Çfarë ke kuptuar ti? Po tash gabim ka qenë, normal është. Një më ka marrë dhe mu rryma si të tëra që ashtu. Edhe e bëm të gabim tani. Sa kohë ka, sa vite ka që ke bërë? Ka 6 vite. 6 vite. E para mund t'jem e treta, e katra nga artistet që i kam bërë. Që ke bërë. Pasem kanë parë mu dhe kanë shku të tëra ati ku kam marrë. Jolanda, ma jep numrin, t'lutem. Kur vjen puna për ta deklaruar, del Jolanda e para që thot e kam bërë unë. Kënë ke doktoresha thotë, ti bëj pak këtu, në fundi, thu, i kam shumë mirë. Kur shkon shpi, shikon veten si datë, thu, o, bobo, që i kam për vetës. Ku ta qej mimosën, val, ku ta qej, ajo qelve se një herë, në luzin të saj, unë njohëm ne, unë dy fjallë e ti në si më përë.